Punimet për rindërtimin e godinës së shkollës së mesme Gjergj Kastrioti në Durrës, e cila u shem nga tërmeti, nxorën në drejt zbulime arkeologjike me vlerë. Pas një pezullimi prej 6 muajsh, arkeologët i arikthyer procesit të gërmimit, ku parashikohet të largohet një volum i madh dherash që mbulon të gjithë qurmën e shkollës dhe palestrës, ku ishte planifikuar të ndërtohej gjimnazi. Në katierin e ndërtimit të shkollës së mesme Gjergj Kastrioti, ekipi i arkeologëve ka nisur punën për zbulimin e plotë të sitit arkeologjik, i cili doli në dritë nëntorin e vitit të kaluar. Dhe pse janë vetëm në ditët e para të gërmimeve, nën toka e kësaj zone me potencial të madh arkeologjik, nuk i ka shkënjyer edhe këtë herë grupin e punës. Arkeologët mësohet se kanë nasur me një monument që është mjaft interesant dhe zbulohet për herë të parë. Përbëhet nga disa vaska të vogla që mendohet paraprakisht se ka shërbyer si objekt ndihmës civilës së madhe që ka qenë ndërtuar në ato kohë në këtë territor. Arkeologët konstatojnë se një pjesë e mirë e strukturave antike janë dëmtuar prej shkarjeve të dherave dhe nga pjesa e kotrës që mund të ketë ndodhur në shekullin e 4 kur Durrësi u godit nga një tërmet i fortë. Një nga gjetjet më të rëndësishme të pak muajve më parë ishte mozaiku floreal, që i përket shekullit të parë dhe fillimit të shekullit të dytë, dhe është pjesë e një vile luksoze që ndodhej pranë amfiteatrit të Durrësit. Zona ku po kryhet gërmimi arkeologjik përfshin gjurmën që ishte parashikuar të ndërtohej shkolla Gjergj Kastrioti. Gërmimet kapin kuotën prej 6.75 metra në thellësi. Si përfaqja e gërmimit, paraprakisht mendohet të arrijë deri në 560 metra katror. Për këto gërmime, shpëtimi bashkia akordoi fondin me vlerë 13 milion lekë të re.